Kur në ndajnë edhe 5 dit nga testimi trupës infermierike, urdhri i infermierve i bashkuat zërëve kundër këti provimi. Medalje në fondit të 600 pyetjeve me alternativa nga cilat vetëm 50 për tyre dhëtë përsiden, Sabri Skënderi, presidenti urdhri të infermierve, tregon se pyetjet janë tërsisht të pakuptimta dhe qesharake, duke musu përshtatur me modelin balkanik. Ato janë të pakuptimta. Duhet të lexosh 5 herë që të kuptosh pastaj cili është qëllimi i pyetjes, sepse aqë nga truar është pyetje. Dhe do t'i duhet i fermierës jo një orë, po t'i duhet 3 orë që t'i lexoj për t'i kuptuar. Të shtë të marat pyetje në unë që më ka befasuar, kur e vëren një pacient të stresuar, thot, cilat do jenë përgjigjet e i fermierës dhe ndaj pacientit, cilat është përgjigja e mire. Një nga përgjigjet, aty thot, të të fërkoj një qik në kurisë. Grupit prej 9 personash, pedagog të infermierisë dhe krye infermier, i është dashur rreth një muaj për të përpiluar pyetjet e testimit, që pritet të zhvillohet në datën 28 shkurt. Sipas pedagoges Alma Pula, këto pyetje përkojnë me modelet perëndimore. Informacionet për ndërtuar këto pyetje janë marrë të gjitha nga libri Bazat e Infermieristikës. Ka shumë epitete që janë vendosur pyetjeve, megjithatë, po ti shikojmë si nivel pyetjesh, ato fillojnë nga niveli fillestar ose nga niveli elementar dhe pastaj përparojnë. Megjithatë, në rast se unë do t'i referohesha testit, nuk ka absolutisht asnjë arsye as për t'u friksuar, as për t'u trembur. Ndërkohë që urdhri datës 12 shkurt ka bërë me dije që nga testimi do përjashtohen 3 kategori: infermierët femra të lindura para datës 1 janar 1958, infermierët meshkuj të lindur para datës 1 janar 1953 dhe personeli infermierëve që është licencuar nga urdhri pas datës 1 janar 2014.